nga Washington DC vjen sot zoti Travis WEBER, zëvendës president për politikat dhe marrëdhëniet me qeverinë në Këshillin Kërkimor të Familjes. Ai mbikëqyr politikat e zhvillimit dhe angazhimin me zyrtar të qeverisë federale dhe shtetërore mbi çështje që lidhen me jetën, familjen dhe lirinë e besimit. E ftoj të mbaj fjalën e tij. Good morning. Mirëmëngjes. Thank you for hosting me here. Faleminderit që më keni pranuar këtu. On behalf of hundreds of thousands of followers of my organization Në emër të qindra mijëra ndjekësve të organizatës time and millions more Americans, dhe në emër të miliona amerikanëve, I am here to let you know that you are not alone. jam këtu t'ju tregoj që nuk jeni vetëm. My message is a message for My message is a message for all Albanians. Mesazhi im është mesazh për gjithë shqiptarët. That I believe families can be the water for this country. Dhe unë besoj që familjet mund të jenë uji që vadit këtë vend. Strong families can be the water that nourishes the ground of your nation. Dhe familjet e forta janë uji që ushqen tokën e këtij kombi. They can be the refreshing water that brings the necessary nourishment. Dhe familjet mund të jenë uji freskët që jep ushqimin e duhur kombit. Nourishing the soil of this nation. Që ushqen tokën e këtij kombi. Families as God defines them. Familja ashtu si Perëndia e ka krijuar nga fillimi. In this task we are with you. Në këtë çështje ne jemi bashk. Many Americans are with you. Shumë amerikanë janë bashkë me ju. Do not assume that all Americans agree with what the representatives of the US government say overseas. Mos besoni që të gjithë amerikanët bien dakord me çfarë po ndodh tani. Many Americans strongly disagree with what the United States under the Biden administration is saying around the world. Shumë amerikanë nuk bien dakord me çfarë kjo administrat kërkon të flasi në botë në lidhje me familjen. On this question of family, many Americans are not represented by what the Biden administration is saying. Në këtë çështjen e familjes, shumë amerikanë nuk përfaqësohen me çfarë administrata kërkon të promovojë tani. So I need you to know that we are standing with you. Unë dua që ju ta dini që ne qëndrojmë së bashku në këtë çështje. At this moment, Albania is vulnerable. Në këtë moment Shqipëria është vulnerabël. You are vulnerable to attacks coming in. Ju jeni vulnerabël nga sulmet që ju vijnë. Attacks on the idea of family. Sulme mbi familjen. Family which we know as God defines it. Familja që ne e njohim ashtu si Perëndia e ka krijuar. For he said in the beginning he created them male and female. Sepse që nga fillimi Zoti thot ka krijuar burrin dhe gruan. It's an easy concept. Është një koncept shumë i thjeshtë. But we need to follow through on it. Por ne kemi nevojë që ta ndjekim këtë koncept. So as we say in sports, we need to play defense. Ne siç e themi në sport ne duhet të luajmë në mbrojtje. We are playing defense against these attacks on the family. Dhe duam të luajmë në mbrojtje nga sulmet që vijnë mbi familjen. So let me affirm your courage in doing so. Dua t'ju përgëzoj për kurajon që keni që po e bëni këtë gjë. Much good has come from the West. Dhe unë e di që shumë nga këto sulme vijnë nga perëndimi. There's a heritage of good things that have come from the West. Ka një trashëgimi të mirë që vjen nga perëndimi. But the West goodness is linked to the degree that we are seeking God. Por e mira e perëndimit është deri në atë moment që ne kërkojmë së bashku tek Zoti. If we depart from seeking God, në qoftë se ne largohemi nga kërkesa nga kërkimi i Zotit, where are our ideas coming from? Nga vijnë idetë. So do not grasp merely for what the West offers. Ju lutem mos pranoni çdo gjë që vjen nga perëndimi. Instead, grasp for God. Në fakt kërkoni perëndin. If you grasp for God, you will get the blessing that has come to the West. Në qoftë se kërkoni Zotin, ju do të merrni bekimin që ka ardhur në perëndim. We in the West need to be careful we do not lose this blessing. Ne në perëndim duhet të jemi të kujdesshëm që të mos e humbasim këtë bekim që kemi pasur. The inherent strength in the family comes from God, not from the West. Dhe trashëgimia dhe forca e familjes vjen nga Zoti.
So we in the West need God too. Ne kemi nevojë të kthehemi Zotit. Just several days ago, our Centers for Disease Control released statistics. Disa ditë më përpara, senatorët tanë në Washington DC dhanë disa statistika. That high numbers of teen girls were at risk of suicide. Që një numër i madh i vajzave adoleshente riskonin vetvrasjen. Shockingly high numbers. Ishte në mënyrë shokuese numër shumë i madh. 1/4 of teen girls planned to commit suicide. 25% e vajzave adoleshente planifikonin të bënin vetvrasje. Other numbers were very high as well. Numrat e tjerë ishin gjithashtu shumë të mëdhenj. We are confronted with shootings in the United States in what seems like a daily basis. Dhe ne po përballemi me të shtëna në Shtetet e Bashkuara pothuajse në mënyrë të përditshme. People are concerned about the economic situation Njerëzit janë të shqetësuar për gjendjen ekonomike, because they're looking at inflation, sepse shikojnë inflacionin, which is a worldwide issue. që në fakt është një çështje mbarbotrore. In all of these things, our country, the United States, Në të gjitha këto gjëra, në Shtetet e Bashkuara, need to seek God for his solutions and help. ne kemi nevojë të kërkojmë Zotin për zgjidhje dhe për ndihmë. So I'm saying this to let you know that we need God too. Unë po ja them këtë që t'ju tregoj që dhe ne kemi nevojë për Zotin gjithashtu në Amerikë. Pastor Akil and Linda are with me recently in the United States Pastor Akili dhe Linda ishin me mua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës at an event on February 1st dhe kishim një event në datën 1 shkurt, in which leaders in the United States, në të cilin drejtues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, including the Speaker of the U.S. House, Kevin McCarthy, kryetari i Kongresit Kevin McCarthy ishte gjithashtu, we're praying to God asking for his help. bashkë me disa kongresmen të tjerë, të gjithë bashkë po i luteshim Zotit dhe kemi kërkuar ndihmën e tij. And repenting for our nation's offenses against God. Dhe jemi penduar për gjithë gjërat që kemi bërë kundra Zotit. So we need to recognize our solution comes from God. Ne duhet të kuptojmë që zgjidhja vjen nga Zoti But in this, we are in it together. dhe ne jemi bashkë në këtë gjë. There are threats we are facing. Ka kërcënime që ne përballemi. The lie that you can choose to be male or female Gënjeshtra që ti mund të zgjedhësh çfarë të duash të jesh, burr apo grua, is based on a separation of the mind from the body. është bazuar në ndarjen e mendjes nga trupi. It's leading people into destructive pathways. Kjo i drejton njerëzit në rrugë shkatrimtare. And how do we know this? Dhe si e dim ne këtë? Because we have them now, years later, coming out of that lifestyle. Sepse ne kemi shumë individ që vite më vonë kanë ardhur, kanë dalë nga ky stil jete. They're saying, I destroyed my life. Dhe thonë, kemi shkatruar jetën tonë. I destroyed my life for years thinking that I could live this way. Kemi shkatruar jetën tonë duke menduar që mund të jetonim në këtë mënyrë. Some of them are saying, why didn't anyone stop me? Disa prej tyre thonë, pse nuk më ndaloi askush? So woe be it on us if we don't say something. Të mirët ne nëse nuk ngrem zërin tonë të flasim për jetët e fëmijëve tanë. Sadly, many leaders in the culture and in government Shumë trishtuese të shikosh që shumë drejtues në qeveri, many leaders in the culture and government in the United States në Amerikë gjithashtu, are not only not saying something, jo vetëm që po heshtin, they're saying good. Go po thonë on. bëje, Live this way. jetoj jetën si të duash ti. As if it brings blessing and flourishing. Duket sikur në këtë mënyrë do t'japi bekim edhe lulëzim. It does not bring blessing and flourishing. Nuk është kështu, nuk është e vërtet kështu. It brings harm and destruction. Sjell lëndim dhe shkatrim. So we are doing what we can to warn people. Ne po bëjmë çfarë mund të bëjmë që ti paralajmërojmë njerëzit. Do not accept this lie. Mos e prano këtë gënjeshtër. Parents Prindër, need to understand, do not accept this lie. kuptoni, mos I pranoni gënjeshtrat e tilla. Because we in the United States are facing a situation where school teachers Sepse ne në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përballemi me një situatë ku mësuesit në are shkollë trying to tell children how to live I thon fëmijëve se si të jetojnë and pushing this lie on them dhe I vendosin këto gënjeshtra mbi ta and intruding between the parents' authority to raise their children. dhe duke ndërhyrë në
autoritetin e prindërve për të rritur fëmijët e tyre. They're undermining the natural right of parents given to them by God. Duke anashkaluar të drejtën natyrore të prindërve të dhënë nga Zoti për të kujdesur për fëmijët e tyre. In addition, speech is being threatened. Gjithashtu fjala e lirë është duke u kërcënuar. Freedom of religion and free speech. Gjithashtu liria e besimit është duke u kërcënuar. An example is right here with Pastor Akil. Një shembull e keni këtu përpara me pastorin Akil. The ability to express one's own views on this matter Aftësia dhe liria për të shprehur mendimin tënd në këto çështje, that's something in the United States that has been protected historically. kjo është gjëja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë mbrojtur në gjenerata. Under law, that right is still protected. Nën ligj, kjo e drejtë është akoma e mbrojtur. But there are those who want to undermine still that. Por ka njerëz akoma që kërkojnë ta shkelin këtë liri. The ability to speak out, as Pastor Akil has done, Aftësia për të folur me zë të lartë, ashtu si pastori e ka bërë, would be protected in the United States under law. do të mbrohet me ligj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. And that is a principle that we must uphold, Dhe ky është principi që ne duhet ta mbajmë fort whether in the United States or in Albania. në Shtetet e Bashkuara apo në Shqipëri. There are a lot of difficulties we are facing. Ka shumë vështirësi që ne po përballemi. We must confront them. Duhet të qëndrojmë. At the root of many of these Në rrënjën e shumë prej këtyre gjërave is what I said earlier. është ajo që unë thash më parë. This idea Ideja that we can separate the mind from the body. që ne mund të ndajmë mendjen nga trupi. We can't do that. Nuk mund ta bëjmë një gjë të It goes tillë. against what God created. Sepse është kundra krijesës së Zotit, krijimit të Zotit. If we recognize that we must confront that idea, Në qoftë se ne kuptojmë që duhet ta konfrontojmë këtë ide, many things will be solved. shumë gjëra do të zgjidhen. So people who have gender dysphoria Kështu që njerëzit që kanë general dysphoria, unë nuk e di si përkthehet në shqip general dysphoria, and they feel that their mind is different from their body, dhe ata ndihen që mendja e tyre është ndryshe nga trupi, they must be helped duhet të deal with that in proper counseling and proper ndihmohen që të merren me të me këshillimin e duhur, worldview of the situation. edhe me këndvështrimin e duhur të situatës. They must not be harmed by saying that is a good thing. Nuk duhet të dëmtohen duke ju thënë që kjo është një gjë e mirë. It harms them by saying that's normal. I dëmton duke ju thënë që kjo është normale. Go ahead and live that way. Vazhdo jeto në këtë lloj mënyre. Go ahead and get puberty blockers. Vazhdo dhe merr hormone për të bllokuar. Go ahead and get surgery. Shko dhe bëj operacione. And then years later, this person says, what did I do to myself? Dhe vite më vonë persona thonë, çfarë I bëra unë vetes And time where were those kështu? people who led me down this path? Dhe ku ishin këta njerëz që më drejtuan në këtë rrugë, në këtë shteg? This lie only harms people. Këto lloj gënjeshtrash vetëm I dëmtojnë njerëzit. So know that many of us in the United States are standing with you in this fight. Ju lutem mbani mend që shumë nga amerikanët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojmë së bashku në këtë luftë, në këtë betejë. Millions and millions of Americans are with you. Miliona amerikanë janë bashkë me ju. And when those in the United States are advancing this, including under, sadly, the Biden administration, Dhe ka dhe nga ata që megjithëse janë të përfshirë në këtë administrat, please know that we are with you and we disagree with them. dhe ju lutem dijeni që ne nuk bijem dakord me këtë lloj politikash që nxisin këtë gjë. I believe that families can be the water that nourishes the soil of this land. Vërtet ne besojmë që familjet janë ujë që ujisin tokën e këtij kombi. We need a refreshing vision Ne kemi nevojë për një vizion të ri, of what God says about the family. për atë që Perëndia thot për familjen. He created them male and female in the beginning. Ai krijoi burrin dhe gruan nga fillimi. In honoring God, we will receive blessing and flourishing. Dhe duke nderuar Zotin, ne do të marrim bekimin.
It is important to remember that as we proceed in this struggle, Është e rëndësishme të mbaj mend që ndërsa vazhdojmë përpara në këtë lloj betejësh, we recognize that these people are ensnared in this lie. dhe duhet të kuptojmë që njerëz të tillë janë të mashtruar në gënjeshtër. We are not angry only at them, Nuk jemi të zemëruar me ta. we're angry at the lie that's ensnared them. Jemi të zemëruar me gënjeshtrat They need to be free from this lie. dhe ka nevojë për suportin ton për të qenë të lirë. So as we proceed, let us remember that as we even elevate the family, Ndërsa ne forcojmë familjen, our hope does not end there. shpresa jon nuk mbaron aty. Our hope ultimately is in God. Shpresa jon është tek Zoti. If the Albanian people are united in this, you can prevail. Në qoftë se shqiptarët janë të bashkuar në mbrojtje të familjes, ju do t'ja dilni të fitoni. Families need to be healed. Familjet ka nevojë të shërohen, The hearts united within the family. zemrat të bashkohen, Children looking to parents. fëmijët që shikojnë te prindrit, And the heart of God is displayed within the dhe family. zemra e Zotit të jetë, sepse është zemra e Zotit është mbas familjes. It's a funny thing, right? Është shumë e thjeshtë. We naturally look to our parents for their thoughts and approval. Ne shikojmë tek prindrit tanë për mendimet e tyre dhe aprovimin e tyre. It's built within us. Është e ndërtuar brenda nesh. In the same way, we, Në të njëjtën mënyrë, people of the nations of the world, ne njerëzit e kombeve të botës need to look to God for His approval, kemi nevojë të shikojmë tek Zoti për aprovimin e tij, seeking His thoughts about what we are doing. duke kërkuar se çfarë ai mendon për çfarë ne po bëjmë. We must unite in this purpose. Ne duhet të jemi bashkë në këtë qëllim. United, standing in defense of the family. Të bashkuar të mbrojmë familjen, Locking arms, duke I bashkuar krahët facing outward against the attacks from enemies. dhe duke qëndruar kundra sulmeve të armikut, Enemies which in spirit are trying to destroy the family. që kërkojnë të shkatrojnë familjen. We must remain focused on this. Duhet të qëndrojmë të fokusuar në këtë gjë. So I want to declare something over the people of Albania. Dua të deklaroj diçka mbi njerëzit e Shqipërisë. I want to declare that the families of Albania shall have life, Unë dua të deklaroj që familjet në Shqipëri do të kenë jetë, shall have peace, do të kenë paqe, shall have healing, do të kenë shërim and shall stand strong against intrusions which threaten them. dhe do të qëndrojnë fort kundra çdo sulmi që kërkon ta shkatrojë familjen shqiptare. With God's help, we can prevail. Me ndihmën e Zotit ne do t'ja dalim. Thank you. Faleminderit.